Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Balla, foli për ligjin e dekriminalizimit si një proces i rëndësishëm në përzgjedhjen e kandidaturave për zgjedhjet e ardhshme. Ai tha se kjo do të jetë një proces që do të kërkojë dakordsinë e opozitave dhe më pas do të kalohet në KQZ. Balla tha se Partia Socialiste është e vetmja parti që ka sankcionuar ligjin e dekriminalizimit në librin e tyre të rregullave. Kreu i grupit parlamentar socialist Tauland Balla ka folur për ligjin e dekriminalizimit si një proces të rëndësishëm në zgjidhjen e kandidaturave për zgjidhjet e ardhshme. A i tha se Partia Socialiste është e vetmja parti që ka sankcionuar ligjin e dekriminalizimit në librin e tyre të regulave. Balla u shprej se procesi i dekriminalizimit do tjetë një proces që do të kërkoj dakordsinë e opozitave dhe më pas të kalohet në KQZ.